not in Albania, where else would you have lived? Nëse nuk do të ishte Shqipëria, ku tjetër do doje të jetoje? So, I mean, before Albania, I was traveling full time. So, I was traveling from country to country. Mm-hmm. I would stay maybe a few weeks and I would just be traveling around the country and writing about mm-hmm. it. If I didn't live in Albania... Mm-hmm. Hmm. Okay, meanwhile you are thinking I will translate it. Ndërkohë që po përpara se të shpërngulesha në Shqipëri, më përpara isha një blogeri që udhëtonte full time. Vetëm disa javë unë kam qëndruar maksimumin në një shtet, nuk kam qëndruar askund, por nëse do zgjidhja di vend tjetër përveç Shqipërisë, është is I think Thailand. Thailand oh. is such a beautiful place. Thailand, yeah. Do jetonte në Thailand, from New yeah. Zealand to Albania to Thailand. Yeah, it's. I love Thailand. I've been there a few times, and the food, the weather, the beautiful surroundings. It's just such a beautiful place as well. So yeah, I would pick Thailand probably. Thailand Whoa. Is also an exotic so option. We got your heart too, yes. and the like yeah. in our competition with Thailand, we won. That's good. Love, love, exactly. Loved it. Loved it. That's what I said. We got your heart. But Anita, what is something that you don't like about Albania? You know, I think every country has its flaws. Uh-huh. I think one of the things that I find the most difficult here is the paperwork. The paperwork. Don't like getting the visa. Documenta. Gjëja që nuk i pëlqen që i duket po e vështira është janë këto burokracitë, si për shembull letrat, dokumenta, the visa. Yeah. It's difficult or it has a lot of processes. Është si proces i vështirë apo ka se ka shumë faza? A lot of steps. It has a lot of processes. The visa is not necessarily difficult, but there is a lot of like different hoops that you have to jump through and a lot of just a lot of paperwork, right? And so yes, yeah. Okay, thotë që në fakt ta marrësh një vizë në Shqipëri nuk është e vështirë si vizë, por sigurisht për të ndjekur gjithë procesin dhe burokracitë dhe letrat që duhen bërë këtu në Shqipëri, thotë është një proces që të vonë. Në fakt kjo është ankesa e shumë të huajve që kemi pasur në intervistë. Për burokracitë. Për burokracitë, po. Po, patjetër. Megjithatë, Anita, për ta bërë edhe ne pyetjen në shqip edhe pastaj ta përkthejmë që mos bëjmë këtë. Un dua ta pyes Anitën edhe për faktin që a kishte ajo një plan të udhëtimeve se ku do të shkonte pasi erdhi në Sarand. Pra, çfarë do të vizitonte që më pas u detyruaj që qëndronte në Sarand? What was your plan after Sarand at first visit to travel where you have not been already as a travel blogger? Yeah, so my plan after Sarand was to keep traveling around. I wanted to visit like Iran and, you know, some of the destinations around there, like Turkmenistan, Uzbekistan. And obviously that didn't happen because I was like, I want to come back to Albania. But those are some of the destinations that I would love to visit. Disa nga destinacionet që në fakt ishte menduar për para se të jetonte në Shqipëri, ka qenë Irani, Turmekistani, Kazakistani, më duket se e tha, it was Kazakistan, the third Uzbekistan, one, or Uzbekistan? Uzbekistan. Uzbekistan. Uzbekistan, those three. But is it hard to travel without spending a lot of money? A është e vështirë të... Even about your living cost, I mean, like, is it hard to make a salary out of that? Është e vështirë të... është e kushtueshme të udhëtosh, pra sa harxhon, ndoshtë edhe përpytu dhe për si travel blogger, sa fiton që a i mbulon do të shpenzimet e kusht jetesës e saj. Yeah, so travel blogging, it can take some time to earn money from it. It is definitely a job that you have to do for maybe a couple of years without any pay. But once you start to get sponsorships and you start to gain an audience, you're able to really start to make money off that. And with travel as well, you can travel cheaply. You know, you can stay in hostels, you can cook mm-hmm. for yourself. There's things to do to save a bit of money. Ka mënyra të ndryshme se si mund të kursesh para, si për shembull të qëndrosh nëpër hostele, të gatuash vetë, por puna si blogere udhimesh në fillim nuk është shumë e kollajshme dhe nuk fiton shumë para, por momentin që futesh në treg, krijon audiencën tënde, krijon dhe sponsorat dhe në këtë mënyrë është më e kollajshme dhe fiton mjaftuar shumë para. But what were you working on at that period of time, if we may ask? Me çfarë po punoje në atë periudhë kohe?
Yeah, so in my first couple of years, I was actually living and working in the UK. I was a au pair, so I would stay with a family and I would look after their children, take them to school, help them with their homework. And so I was doing that for a couple of years. Në fillim fare jetonte dhe punonte në mbretërinë e bashkuar, ku në fakt puna e saj ishte si kujdestare, jo babysitter, si kujdestare fëmijësh, i kujdes ata dhe brenda për brenda shtëpisë, edhe i ndihmonte me detyrat po ashtu. Kjo ishte puna e saj e parë për disa vitesh. And then but you could not travel with that job. And let's be honest. Well, you can actually, because I wasn't working that many hours. Okay. So I would be working for, you know, 15, 20 hours per week. Po, edhe mund të thosh, thot, Flori, sepse unë punoja 15 deri në 20 orë në javë, çka është e menaxhueshme. You see, that's a good idea. Nice, but inside of... nice job to think UK. Of. Ok, është një lloj pune mirë, thot Flori, yes. Për cilëm edhe mund të amendosh nëse ke këtë komoditetin edhe për të thëtuar. Yeah. And then you started your travel blog, started traveling around Europe, and then I believe in other countries. Yes, UK, yeah, I started to travel full time. Yep, exactly. So I would travel and I would collaborate with hotels, hostels, resorts, and basically I would stay for free in order for a review, or sometimes I would get paid for it. And so by simply mentioning a hotel or a tour company, that's how I would gain sponsorships. Dhe pas kësaj, fillova të udhëtoj në për vende të ndryshme, ku shkoja në për hotele dhe në fakt qëndroja falas nëse unë i jepja një review, por kishte edhe raste që ata më paguanin që unë t'jepja një review timen apo të qëndroja në hotelin e tyre dhe ta reklamoja. Pashtu dhe kështu ka nisur dhe biznesi saj si travel blogger. Yeah.